Bëjuni edhe ju kurreshtar, si kurse unë. Dëgjoni urimin e një vajze 17 vjeçare. Nëna e saj ka ditëlindjen. Një buket lule t'japin kënaqësi, por ato vyshken dhe flaken. Një bluzë apo një shall shprehin mirënjohje, por edhe ato vjen një ditë dhe tjetërsohen, thinjen si njeriu. Nërsa fjalët e zemrës lën gjurë, si dalta mbi mermerin e bardhë, ato buroj natyrshëm, pa bujë e zhurë, por mbete në kujtes gjithë jetën. Janë pa kreshta, të kursyra do thoja, por shumë do me thënë se bota shpirtërore e një vajze është aty, mençuria dhe nderimi, ja çfarë shkruan ajo. Ka kaluar kohë që prej atyre momenteve, kur çdo mëngjes më thërriste si në ëndër një zë i ëmbël, që të ngroh shpirtin, asaj melodie tashmë i ka zënë vendin një mekanizëm që nxjerr klithma qerrëse, është ora, sepse tani ajo duhet të zgjohet më herët, sepse tani ajo nuk ka më kohë për mua, sepse unë duhet i bëj gjërat vetë dhe vetëm. Më kujtohet se si çdo herë kur kthehesha nga shkolla, ajo më priste duke hapur krahët, duke më shtrënguar fort, e ndërsa unë teksa ulesha bashkë me të, filloja i tregoja gjithçka që mund t'i bënte përshtypje mendjes së një fëmije, dhe ajo më dëgjonte me vëmendje të plotë. Ndërsa tani shpesh nuk e gjej në shtëpi, shpesh ulem vetëm e bisedoj sikur ti ishte aty me mua, duke i treguar gjithçka. Edhe kur vjen ajo nuk e ka mendjen, ajo nuk ka kohë, ajo duhet t'i ki sërish. Më kujtohet kur çdo darkë qëndronim bashkë me orë tëra, sa doja që ai moment të zgjaste përgjithmonë, sikur e ndjeja që do t'i vinte fundi një ditë. Përsa tani ajo nuk ka kohë, ajo është e lodhur, ajo duhet të flej pasit nesme do zgjohet përsëri, në të njëjtën kohë, me të njëjtën shpejtësi, dhe unë përsëri do ngelem vetëm. Po kjo është edhe një ndër të shumë të arsye pse unë jam krenare për këtë zonjë, pavarësisht të gjithave. Mami, unë nuk kam njohur kurrë njëri kaq të mrekullueshëm, kaq të fortë si ty, kaq të bukur në gjithçka, si jashtë, ashtu edhe brenda. Ndoshta ti nuk e di se sa e dhuroj durimin tënd, edhe pse nganjëherë nuk më pëlqen kjo gjë, dhe ti e di pse. Ndoshta ti nuk e di se çdo gjë që bëj e bëj mbi të gjitha për ty, të të bëj krenare. Të betohem, kam kohë që nuk mendoj për veten, gjë që e kam trashëguar nga ty, gjithmonë për tjerët, apo jo. Por unë dua t'i vrasë butësisht të gjithë, të pakën do përpiqem. Po shikoj se si ditët po ikin pak nga pak dhe se sa shpejt koha po kalon, dhe se sa shumë kemi humbur, mami, sa shumë, por kam shpresa se do të kompensojmë gjithçka. E di, cila është ëndra ime më e madhe? Ta shikoj qoftë edhe një ditë vetë me të gjithë familjen bashkë, të gjithë të lumtur, qoftë dhe vetëm një ditë. Më pas, kujtimi asaj dite do të mjaftoj që të gjej forcë për të vazhduar përpara për ditët në vim, vajza jote, të përqafoj me shumë madhë. Shikoni pra, në këtë çoroditje shoqërore, fëmijë të tillë gjenden rrallë, ata meritojnë bekimin tonë dhe të Zotit. Ju falenderoj që më dëgjuat.